Ti şakon latin nan hieta saypemen embidoren tanen mevnun doren temen med besu emet perkram oida şun Mustafa lukma vien asandır as eden avegime porte dume semar maşum sevetem time sakam da şirmet pam oida şun Mustafa salatullah salamullah aleyke ya Resulallah salatullah selamullah aleyke ya aleyke ya Habiballah. Milyon anjerës një lutje kan ty të përshëndesin, ty të qaj selam të ka madhru Allahu dhe në gjujtetin emrin lark të ngrisim, maj mirin e bim të ka madhru Allahu dhe në gjujtetin emrin lark të ngritim, maj mirin e bim salatullah salamullah aleyke ya aleyke ya Resulallah salatullah salamullah aleyke ya aleyke ya Habiballah.